Shoferët nga Veriu I Shqipërisë bëjnë më shumë aksidente në Europë. Ky është përfundimi I raportit e Eurostat, ku theksohet se në vitin 2021 u shënua në zonën veriore 94 aksidente e pasoi vdekjen për 1 milion banor, nga 51 në qendër dhe 73 në jug të vendit. Nga 400 rajone në total që raporton Eurostat, Veriu I Shqipërisë renditet I 25-ti për fatalitetet më të mëdha në raport me popullsinë. Kur shkon për në Shkodër, një tabelë shkruar me të zezë, rruga e vdekjes, është personifikimi më I mirë I asaj që ndodh në këtë segment rrugor. Superstrada Lezhë Milot është një makth për kalimtarët dhe drejtuesit e automjeteve, duke pasur një numër të lartë aksidenteve. Mungesa e përgjegjësisë së shoferëve të mjeteve, por edhe mungesa e sinjalistikës, ka dhënë pasojat e veta në konkluzionet e nxjerra nga ky raport. Mungesa e ndriçimit në akset të caktuara është një faktor tjetër që ndikon në aksidentet fatale. Zona e Veriut prej kohësh është lënë jashtë vëmendjes së qeverisë për investime, duke I dhënë më shumë peshë akseve që kanë interesa miqtë e tyre, ndërsa rrugët ku kalojnë qytetarët me makina apo në këmbë janë në mëshirë të fatit. Pavarësisht numrit të lartë të aksidenteve, tabela që tregojnë kufirin maksimal të shpejtësisë apo mbikalimet përkëmbësoret mungojnë. Për këtë problematik që evidentohet shumë shpesh, reagimi nga pushteti vendor dhe qendror është zero. Por në krahasim me mesatarën e Bashkimit Evropian, për 45 vdekje për 1 milion banor në të gjitha rajonet e Shqipërisë, aksidentet fatale janë shumë të larta. Mesatari I Shqipërisë për 2021-shin ishte 70 fatalitete për 1 milion banor. Me këtë nivel, vendi renditet I pesti në Europë pas Rumanisë, Bullgarisë, Serbisë, Letonisë dhe Kroacisë. Shtetet më me pak aksidente në Europë janë Suedia, Malta dhe Norvegjia.